Projekti i qeverisë për të blerë banesa për personat e pastreh nga bizneset duket se do të përballet me dy anë të medaljes. Në një intervistë për Channel One, kreu i shoqatës së ndërtuesve Maksim Uçi argumenton anët favorizuese dhe jo të kësaj nisme. Sipas tij, blerja e banesave stok me koston e ndërtimit do të kapërcej ngërçin financiar nga mosshitja e apartamenteve, por nga ana tjetër rrezikohet të dëmtohet tregu real i shitjes. Enti ka bërë një kërkesë për shprehje interesi, ku ish drejtuar jo vetëm firmave të ndërtimit, por edhe qytetarëve. Këti projekti mund t'i përgjigjen shumë kompani, po në qoftë se flasim për koston që kanë vetë kompanit, mund t'jetë diçka e lartë. Një firmë ndërtimi mund qesë edhe nën koston, në qoftë se me gjithmend ka nevojë për likuiditet. Ka një avantaj krahasuar me një shitje tjetër nën kosto, sepse është një hyrje, një apartament që ta blen shteti. Në rastin tjetër, nëse do të deklarosh që ke bërë një blerje nën Kosovë, ke më tepër vështirësi me organet tatimore. Kreu i shoqatës së ndërtuesve e gjykon si afatshkurtër këtë projekt, duke deklaruar se po bashkëpunohet me entin kombëtar për të ndërtuar një projekt të mirëfillt për tregun e banesave për të pastrehët. Shoqata po vazhdon të bashkëpunojë dhe me ministrinë dhe me entin për të ardhmen. Kjo që situata e emergjencës e këtij viti. Ne kemi propozuar që duhet të bëhen projekte të reja për këto lloj banesash. Për këto projekte ne kemi punuar si shoqat, ku edhe sipërfaqjet të jenë të reduktuara, edhe materialet të jenë të përshtatshme, në mënyrë që edhe zgjidhja të jetë e tillë që kostuat jetë minimale. Numri i banesave stok në të gjithë vendin për llogaritet në rreth 13.000. Të përqendruara në zonat bregdetare dhe periferitë e qyteteve. Nga ana tjetër, numri i personave që kanë statusin e të pastrehut shkon në 2389 në rang vendi.